Duat a di, a është e lejushme të mban fat e fëmijëve apo të prindërve në kornizë të varrë në mur. Të lutem më më jap një përgjigje se djali im që frekuenton xhamin thotë duhet të ishni me respekt nga një muslimane. Aleikum selam dhe ajo që mund të them lidhë me këtë përgjigje është lidhë me këtë pyetje është se atë çfarë u ka thënë djali juaj është e saktë. Fata që mban në mur që janë të personave të vdekur apo të gjallë, por janë nga krijesat e gjalla, sikurse janë njerëzit apo kafshët. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar që këto të jenë të varrë në mur. Dhe ka thënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, në atë shtëpi që janë të varur la fotografitë, që ka fotografi në atë shtëpi, nuk futen melajket. Melajket që na sillin mëshirën e Allahut, vinë për të na mbrojtur nga çdo e keqe, me lejen e Allahut azhël. Këtu ne i dëbojmë me këto foto. Prandaj i mbajmë të fshehura, i mbajmë dikun ku nuk duken, por ti ekspozojnë për mure fotografinë e nënës, babës, apo kujtë qoftë tjetër, nga njerëzit, qoftë i gjallë apo i vdekur, ma dhe qoftë nga kafshët që i duket fityra, themi gjitha këto janë të ndaluara dhe duhet të hiqen nga muret e muslimanëve dhe të zëvendësohen me piktura tjera të natyrës, të pamjeve të ndryshme të bukura kështu me radhë, nuk prish punë që ato të jenë të varë në mur. Por figurat e gjallësave si njerëzit dhe kafshët është ndaluar të jenë të varra në mure.